Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë kryer 111 testime në njerëz të dyshuar për të pasur sëmundjen Covid-19. Dhe nga këto 111 raste, kanë rezultuar pozitiv vetëm 23 raste të reja. Në total në Shqipëri, deri më sot, janë testuar 1.041 persona si persona të mundshëm për të qenë të infektuar me virusin që shkakton sëmundjen COVID-19. Dhe nga këta 1.041 persona janë të prekur 146 qytetarë. Harta të prekurve me COVID-19 nga ata që kanë qenë më përpara është shtrirë tashmë edhe në qytetin e Krujës. Dhe është zgjeruar në Tiranë, në Korçë, në Fier, në Durrës, në Lezhë. Dhe përveç rasteve të zbuluara, po kryhet e po vazhdon të kryhet edhe një hetim epidemiologjik intensiv për të zbuluar sa më shpejt kontaktet në mënyrë që të vazhdojmë të insistojmë të ndërpresim zinxhirin e transmetimit infektiv të kësaj sëmundje. Shpërndarja gjeografike e rasteve sot në Shqipëri rezulton si më poshtë. Në Tiranë kemi 83 raste, natyrisht që është edhe vendi më i prekur. Në Durrës kemi vetëm 9 raste, në Lushnje 4, në Elbasan 3, në Fier sot kemi 14 qytetarë të prekur, në Rogozhin 2, në Kavaj kemi 4, në Korçë 11 qytetarë, në Vlorë 5, në Shkodër 3 qytetarë, në Lezhë 4, në Berat 1, në Hasë 2 qytetarë dhe në Krujë kemi vetëm 1 qytetarë. Ju informojmë se në spitalin infektiv aktualisht ndodhen të shtruar 72 persona, ndër të cilët 4 janë në repartin e terapisë intensive dhe 3 tashmë janë të intubuar në gjendje të rëndë. Pjesa tjetër të shtruarve në pavion është në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Por kemi edhe një lajm të mirë. Lajmi i mirë është se 17 qytetarë janë shëruar, pra janë shëruar me test pozitiv, por të vetë izoluar pas dy testeve të kryera. Vetëm sa ata duhet të vazhdojnë të qëndrojnë edhe për 14 ditë në vetë karantinim. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet edhe një herë me një lutje qytetarëve. Mos shkoni më njëherë në spital. Ministria ka vendosur në dispozicion linjën e gjelbër 0800 40 40 për çdo qytetar i cili ka nevojë dhe kërkon këshilla në lidhje me sëmundjen COVID-19. Kjo linjë do të shërbejë edhe për pacientët kronik që të marrin informacion se si të lidhen ata me mjekët e familjes dhe si të vazhdojnë procedurat e marrjes së barnave të rimbursueshme, si dhe për çdo shqetësim tjetër që ata mund të kenë lidhje me sëmundjen kronike që ata kanë prej kohësh tashmë në trupin e tyre. Por është shumë e rëndësishme të sqarojmë se nëse qytetarët kanë shenja të sëmundjes dhe për rastet e urgjencave, duhet të telefonohet numri unik i urgjencës kombëtare 127. Ju lutem edhe një herë qytetarëve, vazhdoni të qëndroni në shtëpi, respektoni rregullat e vëna. Është e vetmja mënyrë për të mbrojtur veten tuaj dhe sidomos për të mbrojtur personelin shëndetësor i cili po përballet me këtë sëmundje.